Në Ferizaj ish gjimnazi do të rinovohet fal projektit Inkurajimi i Turizmit dhe Trashëgimisë Kulturore dhe Natyrore, që financohet nga Bashkimi Evropian. Nga komuna e Ferizaj thonë se struktura e vjetër do të ruhet për çka janë angazhuar kompani profesionale. Ish objekti shkollës e gjimnazit, njëri ndër objektet më të vjetra, është në gjendje shumë të keqe. Mirë po shumë shpejt pritet që ky objekt dhe një tjetër të restaurohen dhe të kthehen në objekte të vizituara. Kjo do të bëhet e mundër fal projektit Inkurajimi i Turizmit dhe Trashëgimisë Kulturore dhe Natyrore, i cili financohet nga Bashkimi Evropian si pjesë e thirrjes për bashkëpunim ndërkufitar midis Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut, i cili tani më ka kaluar fazën e parë, kanë bërë të ditur zyrtarët e komunës së Ferizajt. Se struktura komplete objekteve, dy objekteve, do t'jetë ashtu siç ka qenë, do të mirën kompani të cilat janë ekskluzivisht që mirën me restaurimin e objekteve të vjetra, ashtu siç ka qenë, ashtu do të mbetet. Lidhur me këtë objekt, shoqëria civile, gjegjësisht komuniteti artistëve, që nga viti 2016 ka kërkuar që objekti të shëndrohet në shkollë të artit. Kemi menduar që i plotëson kushtet të jetë tamam një shkollë e vogël, sepse dihet që drejtimi i artit figurativ ka është drejtim specifik edhe ka një numër më të vogël të nxënësve, edhe kemi menduar që ka hapësirë të mjaftueshme. Gjithashtu, arsyeja kryesore është që është objekt i vjetër. Kemi tentojmë që ta ruajmë këtë objekt, edhe ka një infrastrukturë shumë artistike që mendojmë që do të ishte një ambient perfekt për një ambient shkollor artistik. Në kuadër të realizimit të projektit tek qendra e gjimnazit vjetër dhe qendra stafsimi profesional, në këto ditë për aplikimin e dytë apo për të kalimin e fazës së dytë, do të kemë komunikim vazhdueshëm me grupet e interesit, si që janë artistët dhe grupet tjera të artit dhe kulturës, dhe varësisht prej kërkesave të tyre, ne do t'i përshtatemi kërkesave të tyre dhe do t'i përshtatemi edhe kërkesave që kërkon Bashkimi Evropian. Për këtë projekt dhe një projekt tjetër, pritet që Ferizaj të përfitoj donacionin në vlerë prej 480.000 eurove nga Bashkimi Evropian.